Președinte, mister në krim dhe piper. Pip, pip. Gjame pistoleta dhe kote fundin. Dizatër. Gjull. Sa të kushit e tonë fantasike, do gatujmë një torta, ma një nga ato torta që keni parë në Instagram me siguri, me karamele, me çokoladë, me gjëra si për. Shkoj jo lënë nga goja, po do të hani dhe telefonat ku ta shikoni. Shumë e thjesht, një tas plot me çokoladë nga ato të preferuara që keni, normalisht bleni ke marketi hap një nga qesë, të rrasin i këtu mrenda, se pjesët e kore. Shka më shumë, aq më mirë. Edhe pak ingrediente tjera, po siç e dini për amelsirat do t'i shënoni gjithë me gramatura shumë mirë, do shënoni edhe gjitha gjërat tjera që do mësojmë neve. Sepse amelsirat janë delikate dhe kanë nevojë për gramatura. Bëni gati fletën, stilulapsin, shënoni gjitha dhe vazhdojmë direkte. Haj. Tort Instagrami. Për 8 persona ju duhen 1 litër pana, 6 vezë, 1 pako biskota Savoiardi, 4 kafe ekspres, 150 gram sheqer, çokolata sipas dëshirës. Pra, kemi një liter pane, kemi ndarë dy pjesë, sepse sa në duhet për musin e çokoladës, sa tjetër në duhet për bulimin. Biskota Savoiardi, sheqerin edhe vezët. Ja, fillojmë direkt nga të verdhët e vezëve me sheqerin. Mos harrojmë dhe pak kafe, që do të lëmë dhe ato Savoiardët. Mos përdorni dhe kafe turke, kafe ekspres, kafe dytë. Si pas dëshirës. Ose mos hidhni fare kafe. Ose mund përdorni dekafeinato, nëse ju bën dëm kafeina, shifeni vetëm, më thonë. Mos e vrisni mendjen. Pa, e rëndësishme është, të marrë vetëm thjesht verdhët e vezës. Vetëm me verdhë. Për të bërë një mus çokolade, fantastike. Jepa. Vez normalisht super të fresta, po saroni. Vez linkin bio. Si fiksu me këtë linkin bio. Nuk e ti, sot gjithë ditë me linkin bio. Të ka i këpinin duke të ty. Ka i këtë mu linku. Kini kujdes, mos bje ase bardha ke verdha, ase verdha ke bardha. Sepse mund të bëni edhe më fyshe, po do shumë punë, që më mirë mos i bëni fare. Përveç punës, do në një pjekje 4 orë në furë, 34 orë. 34 orë, me temperaturë të ullet, dhe më thënë, kush ka durim. Sa kanë shkuar boletat sot vlaj. Më mirë meni dhe maketi poshtë, ma fyshtet gati. Kote fundit kurenti kushton më shumë se në Evropë. Po s'ka gjë. Sa mos t'latë për benzinën. S'ka ma fyshe, e ma, re benzinën ti. Benzinë, makinë, harroj fare. Ja, pra, kemi të verdhët e vezës, kemi një mitasa këtu që nuk në duhen fare. Gjithashtu edhe sheqerin, bashkë me vezën. Dhe Hola. Fillojmë direkt, bëjmë një krem fantastik. Do bëjmë kremin për bazën e muset. Dëko, bërëzim mirë. Dëko, si që kemi thënë gjithë mogu ka mbëlqia, një banjomari që të shkrim çokolatën, a që e dini shumë mirë për ato që nga kanë djegur, sepse mos të digjet. Ose, nëse keni mikroval ke shpia, mund të shkrini çokoladën dhe në mikroval, gjithmonë nëse është çokoladë shumë qilësore. Pra këtu, mikseri në maksimum edhe gaz, deri sa të bëhet dy fishi i kremit dhe tjetë super kremot. Pra, po dhe me thonë, s'kam asnjë gjë tjetër për të bërë sot, do fry vezet, do fry panën. Sepse qaj gjithmonë, do lodhen. Sot lodhen i ndriti. Sot ka shtyp butonin, se ato tipat të aeroportit që shtypin biletën dhe tak. A e kemi vetëm Shqipëri ato. Tak! U me dhe puna shumë e vështirë, që dhe gjopë se shikon në këtë vështrimin tjetër. Përshëndesim ato tipat që në hapin derën nge parkimi aeroportit. Tam. Jo për e gjë, për du të me shku tani direkt. E mos të prit me kalashët si thot, ki qatë e për mu? Krak, krak. Me i dhe te, e shkrim... Oh, la, la, la. E shkrim çokoladën në banjumari. Se do nga duhet ta bashkojmë pastaj me musin. Po, pla, mus në dialekt italian dhe me thonë gomar. Venecian dhe po italian. Dialekt veneciane dhe me thonë gomar mus. Por? Po shqipë dhe me thonë mus çokolade. Mus çokolade. Ose mouse. E se që do i përkthejmë dhe marë, ma bëj gomar. Ma thonë se mësusja shpes herë ke shkolla, te si u mus, jeni gomar. E sa e të gjoj mus, vje për qeshu, se nuk e ndalej do të. Shka që e mus, kurse kjo është mous. E, për mus le zojnë, vale, mus. Mus është në gjuhën franceze, dhe më thëmë i kam betur gjithë mojë pasqeris. Përshëndes mësusën time. Ajo që të buri katër në. E, për më duket se nuk është më gjatë, ka qenë 70 vjeqë, ku kam qenë 10 vjeqë. La, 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 la. Ja,
Po formohet kremi, e shikoni do jetë super super kremos, po do akoma. Do akoma. Do shumë. I hapim dhe biskotat i kemi gati për më vonë. Ndërkohë që shkidhe çokoladat. La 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 la. Nuk është shumë e vështirë, sepse realisht i keni gjithë produktet. Pa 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 pa. Po thuaj se gati, më thon vetëm kryejm kremin, si që ta musin, kremin e çokoladës dhe çdo gjë tjetër pastaj është gati. Javëm një kohë për maksimum që të hiqet veza nga telat, sepse do i shplajmë. Edhe kremi këtu është gati, shikoj çka kremi, edhe kur dy fishohen, do të thotë është gati. Pra, shumë e rëndësishme, do i lajmë telat, ndryshe nuk fryhet pana, marrim në këtë tasin me vezët që kemi gjojat, nuk në duhet. Eçi mirë, shkoni sa biskota. Pa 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 pa. Do bëjmë vërtet një mërkulli sot. Që ja do të jetë super e bukur për syrin edhe super e mirë. Imagjinoj fita për ekranin aty. Po thotë drejtë, unë nuk vdes fare për ambëlsira, nuk i ha, nuk më pëlqen, s'më kanë pëlqyer kurrë. Por realisht edhe mua që nuk më pëlqen disa herë. Kur i hi çokoladën, si hi marë. I futem. Që ti bësh? Ja. Ku kemi tasin, tela, vendosim panën. Pana shumë rëndësishme, do jetë shumë eftoft nga frigoriferi që të fryhet sa më shpejt. Vendosim telat, pap! Tu ja, u shkri për thuaj se çokoladë, shkote që mrekulli. E lem dhe edhe pak fare. Kemi marë çokoladë me qumësh, që ka 56% kakao. Sa jam tu lodhë sot dhe zot. A vazhe. Ngrëdhëm të bërzi gjona. Për të fshirë pak djerësër. Ashtë torte thjeshtë, nuk keni mu lodhë fare, asë ju ke shpia. Do jetë super argëtim, edhe rezultati do jetë super, super i madhë. Do i leni gjithë pa fjallë. Pa para, pa para, pa. Da eqim të vajnë tu, se nuk na duhet për amelsira sot. Shikojnë tërko, udra ime se është bërë. Shive, shive. Po ka arë kohë që do kalujem vazo të një. Ndryshe... Vazo me lule. Vazo me hudra. Do kërëm në mërqim me hudra një tim? Po. Thjesht. Shumë e thjesht. Shumë e nëqishme të montojmë panën sa më shumë që të bëhet sa më e forta. Se që kur shkojmë i shtojmë çokoladën e ngrohët pëstaj, do shfryhet i qikë, që sa më e forta është më mirë. Do të keni gjithmonë një lepirëse, ose spatula që tonë italisht dhe një telguzhine që pasaj sa të fryhet pana do i bashkojmë me vezën dhe gjithashtu çokoladën e shkrirë që të bëjmë pjesën e kremit që do në shëshëroj biskotat nga sipër. Hopa, hopa, hopa! Pak muzikë që s'fondi. I like to move it, move it. Ata muzikë diskoteka, muzikë popullore, muzikë të lavaje. Pela! O zot që farom e vjen këtu brënda, çokolata. Ja, pana është po thuj që gati. Pa, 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 pa. Ja, pra, të shpostojmë to, se tikat për momentin nuk në duhet. Nuk në duhet fare. Asot bardat nuk në duhet fare, ja vëllek të për para. Piperi nuk urdu. Okej, pana është gati. Hoja. E marim gjithën që do të bashkojmë sepse duhet tasi përsëri që të frim panën tjetër. Tani, veshërsia e madhe jetë sot të frim prep pana. A bakë se vlova, dhe? Pse, po tele pse i hoqa. Edhe njëherë, hële! Pra, e pastrojmë mirë tasin. Bire mo. Ule! Ja ku e ke. Shtojmë edhe panën tjetër! Kurse këtu, ndërko, me telekuzhinë do të keni shumë kujdes. Kujdes që mos ta shfrym, sepse kur shkon pana me vezën, gjithë me çokoladën, vazhdoni shfryhet. Pra nga por sipër, si gjithë pasi qerët, shfryhet sa më pak. Po vetëm gjithmonë në të njëjtën lëvizje. Por sipër. Pa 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 pa. Bëni super mousse. La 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 la. Lom lom. Edhe kështu, nuk rrezikojmë pastaj shfryrjen e panës kur shkon kontakt me vezën. La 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 la. Nga ka e muzika sot me këto ëmbëlsirat. Shive shive pane si fryet pana. Hale! Është merita e gjisit e jo, e? Këtë mojë merita e gjisit, këtë botoni, dhe me ditë me levizat dhe botonat. Shumë rëndësishme edhe kjo, ta tundin sa më shumë që të bëhet sa më e fort,
sepse pasaj do shkojmë mbulojmë me gjithë me pana. Edhe të bëj super. Pra, ndërkohë, siç kemi çokoladën e shkrir. Kene vojë për ndimën time dhe një mduket, apo dhe dalësh vetë? Ja, ndimon pak. Ja. Dale gjizit u kalot shumë, bëj pak stërvitje gjizit. Dalo, oke, unë dalë. Dalo, perfekt. Da, jedhim dhe çokoladën dalë nga dalë. Sa shumë që nga gro. E dhije me mune buza fatë me mdjekë. Fije, fije çokoladën duke bërzi. Pra duke bërzi gjithmonë nga poshtë sipër. Që mos të rrezikojmë, siç ju thashë më parë, shfryrjen e kremit dhe panës. Edhe çokolata, do të thonë, është sipas dëshirës, mund të hidhni edhe një ton çokoladë nëse doni. Po do ngursohet shumë torta vazhdaj musi. Shkoni. Çfarë ngjyre po merr? Javash, javash, e? Hopële! Hop! Ok, tani me lëpizën të mbledhim gjithën avash, avash. Mendoj të kishmi tas më të madhë, do ishte akoma më mirë. Pa që kishim masën. E ka që kemi ke shpia gjithë, e? Ole, flasim gjithmonë për ambëlsira në kushtë të shpia. Nga që qokolata. Pas dhe me panën. Vise marë madhin. Për panën. Shikoni që angjyre merë pra nga qokolata. Tani, qokolata, kur shkon kontakt me panën, vazhdo dhe forcohet dhe nga bën musin. Super të fort. Më të fort, si e shikoni, dhe kjo është perfekte. La, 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 la. Që pas taj kemi më të letë, kur e shtrojmë si për biskotat. Wuhu! Pëpere, pëpere, pëm. Pra, jabin dhe përgjire dhe fundit. Dhe, si e shikoni, e le me një anë. Shkunde një mirë. Pa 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 pa. E fuzi pak në frigorifer. Pra. Japim një rregullim te nga anash. Fantastike. Dhe direkt tani në frigorifer që na duhet më vonë, pastaj kur shkojmë bëjmë masat dhe krimin e tortës. Do bëjmë montimin e pallatit, domethënë tull tull bëhet kalaja. Kalaja. Fuzim edhe panën tjetër në frigoriferi. Totelat dhe kosh një opa mose bërë këtë gjokë shpijem. Marim stampën e tortës, kemi gati biskotat, i kemi gati kafen, e kemi gati. Tani si t'ja bëjmë 2 dur, 4 dur, 7 dur, e bëjmë me shpejt, po kafen si e vejmë tu. Pra ka 2 biskota, vetëm mrena edhe jashtë, vetëm gjysma, e do kryojmë pjesën e bazës poshtë rreth rrotull. Gjithandaj, pare se ti vendosim kremin. Hopële! Hop! Ja, po ti jedhëm këtu dhe sistemoj. Na, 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 okej. E gjithë me gjithë, ti hidhë, u sistemoj. Pasaj me copëza, do mbulojmë vrimat e tjera. Hole! Hop, pip, pop, pop! Pra merë në marrë dhe aromën e kafes në të moment. Bëtë fantastike. Me du tjeni pak shpejt se mos ju zbutën dorë biskotat, futin poshtë dhe gjithni direkt. Keni kujdes, mos keni probleme me tensionin, përdojni kafe, këshu, si quta jo, mo? Kafe dhe kafeinado. Pa kafein. Pa kafein. Hopla. To biskotat tjera, i shtypim që të bëjmë një bazë fikse. Pra tani ka ardhur momenti kremit. La. Hop, hop. Ja dhe një biskot tjetë këtë cepi. Për e mjëllë cepat e vogla. Si puzzle. Ja. Edhe një top. Edhe qa krejnë fantastik. La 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 la. Vjeni aromë. Super. Lekpish. Gjithë shka këtu brënd. Shikone që kemi bazamentin. Pra bazamentin dhe vazhdojmë direkt bushjen me krem. Do të sheshoni pak. Mund të bëni me 2 shtresa ose me 3 shtresa, si të doni. Musin dhe pak farë. Me musin, sa e thamë me musin, duke si ku thamë me gomare. Pjesën tjetër e mbajmë për sipër, se do t'je bëjmë shtresën tjetër. E gjithë e mund të mbulojmë me këte, me kakao, që të majmë një ngjyrshe.
Hopla. Hop, hop, hop. Tani, fillo përsëri me biskota. Me biskota. Pik. Ja. Punoni në skuadër. Hop. Si fabrik, hop. Fabrika çokoladave, duket si e filmi. Me Willy Wonka. Filmi i preferuar i fëmijëve të vegjël. Fantastik. Ka dhe aktor fantastik. Kush ishi unë e ti? Ai që fitoi atë. Që fitoi kush? Është një fëmijë vogël që fitoi biletën e Floridit. Na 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 na. Por aktorët prit se mos gaboj, është ka qenë Johnny Depp, yeah. Që bën gjithmonë këto pjesët e çmendura. Pa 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 pa. Ah, unë nuk shikoj filma, edhe kur shikoj harroj. Ose të zgjumi. Jam gjini komplet. Ose të zgjumi, të zgjumi se kinema. Ja, rrë punë të zgjumi gjumi kinema. Si sa li geni. Shku kinema rrë në fundit e zuri gjumi, sa filloj filmi, po po, du të shohë, du të shohë. Edhe kërhiste. Po mi më të ishe i lodhur një, që lodhë. Kur kemi këto, me mbulu këto pjesë cepat e vogla, dhe lagi më shumë biskotën që ti marrin më shumë formën, në? Shumë e thjesht, ja. Iku, edhe kjo. Pra, përsëri kremin. Na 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 na. O, që mrekulli. Për të bajmë edhe qikë për cepat. Hopla. Hopla. E kalojmë gjitha ndej, bëni gati lëpirësën. Pra, panë tjetër, bashkojmë edhe pak që na duhen për cepat. Gjesa. Hopla. Tani që zhjo të pronë pak pana, mos hidhi po, është bajni për mërqirat një. Ose bajni për qokoladën në nëzet. I ditët duhet mësojmë edhe si të bëni një mix për ato. Panë si të thënë shlak. Shlak. Shlakun. Bajni, mos hidhi po. Në mësojnë e ditë si të bëni edhe qokoladë në grotë këshpia. Po. Se shumë njerëz nuk din të bëjnë. Dhe thonë, hapni kuzhinën, futeni në mikrofonë e gjegati. Jo, se miksi që bëhet me një seshle patate, me sheqer dhe kakao. Ja, bra, kemi stampo, të një stampoja nuk na duhet më. Edhe, për pas të hapim se harova, të një bëj një prerje. Se, do njerë haro, Robi. Unë haro shpesh herë, bëhet më. E nga emocioni çokoladës. Hopla. Këllë torta sigurisht janë shumë të mira kur ne do sepse do t'i lejmë 2 orë të pushojnë 2 deri në 3 orë të pushojnë frigorifer. Atëherë marrin gjithë aromën. Shikoni çfarë mrekullie. Pra, marrim edhe pak anash, do marrë të thikën e madhe që ta bëjmë nivelimin. La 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 la. Ato stonë pak këtu do të dalë. Ezeza më konfuzon gjithë ajo çokoladë gjona. Rrim tu pastër. Ola! Hopë. Pra. Dy persona, duke i hedhur pak nga anash, tjetri e tjetri duke bërë sovatimin. Sovatim vlla. Hopla. Si jam ajo të flokë vlo një ato. Nuk e di pse. Sa ti çuni në shkolla. Se, shuaj kur ke bësh me njerëz nga gjithë Shqipëria. U e di gjitha përveç kodranqes. Po, kjo është që dhe. E vetëmja që do flisja, po nuk di të qashë. Po kur po njëzit, ti nuk jesh kodran. Që ti them? Falem derit. Ka më këtej për savatime? Ka plot për savatime. Ole. Pra, i dëm dhe pjesën sipër. Me dy konsistenca gjyre është dryshe. Aty është okej. Yes. Dhe të pjesë të sipër. E shtrëm pak, pasta i bim atë finalen me thikë. Shikoni, shumë e gulli. E, me gulli, se kemi marru koma, se të marroj, dhe jetë. Dhe shikoni, dhe shikoni. Wow! Ue, pas kemë marrë dorë thikës. Hop! Pra, e hapim dhe këtu, pas i bim me thikë. Këtë dhe këtë sepin tu. Hop! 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 Tani, edhe shumë perfekte, nuk ka nevojë të jetë. Se duhet jetë pak e çrregull. Hopla. Gjeli duhet të gjisht atë sot. S'ka gjë, vetë duhet hajmë tortën. Do i japim as pak as kujt. Se vunë vunë edhe në shtëpi. Çfarë problemi ka nëse me Maja duke gatuar tortën? Gatuar studio thon çafeti.
Nuk e të gjova. Po i shkon goja lëng. Do të na rrafin, do të duke me marit për e torë. Pra. Hoble! Na duhet dhe pak letër që ta pastrojmë anash. Pak të në tu kur është vetëm thjesht pjesa e bazamenti. Ke baza, ke kolona. Hop. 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 Ka të vruqin nga ju pan e bardhë. Po. Oh yeah, se të bëjmë cepat me mahe. Pra, tani, hey! me letër pak, i bini kështu rreth rrotull, poshtë, anash, që mos bëjnë një pisë edhe tavolinën. Pastaj, qesën e pasticërisë. Voilà. Ku kemi qesën? E gjeta. Majën e qesës të pasticërisë. Shkoni sa bukur da një del, duke pastruar. Dhe keni tortë perfekte. Tani, mendoj se do në rafin ato pasticërive, se thonë nuk në bëjnë më torta, se i bëjnë të shpia. Bëjnë shpia edhe... Ju e themi për afërsisht gjithë kjo super tortë, me gjitha këto super gjëra që do dali. Nuk ka kosto shumë plak. Super e bukur, do të shkoj diku ke 8000 lekë të vjetra. 8000 lekë të vjetra, por dalin 16 racione fantastike, 16 mënyrën, taman, e, se pashtaj mirashkur. Shkoj bleke pasticëria, po të mbajti. Voilà, pana. Hop. Shkoni shmërë, sa qokolada ka këtu brenda. Tani. E kemi marrë nga gjithë gjyrat. Ba, e kemi marrë bazë shijeve tona, po saj, gjithë cili mund të personalizojnë si bazë shijeve të veta. Tani, si që kemi tortën që, du marrin kakao, që ne kemi vendosë ke një gotë me pak pelikola. Vazhdo, vazhdo ti. Dito, mos mirë atë gjitha. Po, e mbushim me kakao. Shumë kakao. Nuk hajë panë në blako, po qokolada po. Pa në sigurit të hajë vetëm pjesën sipër me tortës. Oh, mos me një frymë duke i hedhë kakao se... Okay. Hidhë një kogja kakao, je pa pjesën e idhur, fantastike. Tani. 2, 2, 3. Presim qikë të qokoladë këtu. Hop. Pra, një ujë kemi. Disa prejlem të plota. Ku di gjohë, një këshu. Disa biskota. Te dhe presim për gjysëm. Shikoni shka bugur, shikoni. Një marë disa wafer. Edhe këtu mund lo... Mund Pishek lo... zjarët, që ndizi shirit. Hop, hop, edhe këtu... Edhe këtu... Këtu krizët e vogla. Edhe këtu... Sot i jetë nga si për si të kabin. Ting, ting, ting. Rrash këmë brenda. Te e prezi për gjysë. Hopa. Shifë e qarë. Edhe këto. Shkoni që farë me kulli e. Nona. E, qokoladë, plasë e qokoladët. Hop. Kjo, hop. Kjo është, nuk është tortë, kjo është dashuri. Kjo është diabet. Diabet. Spitalin falenderojnë për bashkëpunimin. Po, sidomos doktorat privat tani e kanë buqeshën dhe këtu mrapa. Lek, lek, lek. Shmi bërë ca klienta sot. Fantastika, biskota këtej. Ka më kokriza mo. Po. Kemi plot. Va fërsa. Pasaj, nëse doni të exageroni, mund të hidhni akoma me shumë qokoladë. Tort Instagrami. Për 8 persona ju duhen 1 litër pana, 6 vezë, 1 pako biskota Savoiardi, 4 kafe ekspres, 150 gram sheqer, çokolata sipas dëshirës. Super e mirë, super e bukur, fantastike. Një tort e mrekullueshme për gjithë adhuruesit e çokoladës, mendoj se kjo është perfeksioni. Perfeksion. Shumë faleminderit që ishte me ne, provojeni edhe leni ku i hapur të gjithë edhe ju bëftë mirë. Edhe fshini pak buzët dhe hani kështu tinca. Mos harroni, dhe ora deri prezente në Crypto Viper. Ciao. Ciao.